Bledit. Mos e shpat. Jotja? Jo. Po. Ajo është. Hajde këtu, Bledo, hajde këndoj këtu. Me kishe i komplet në vërtet. Gati lotin. Të prajnë e kishe shtuar dhe nga kënga. Edhe apësh këngën e Merida apësh. Dhe të bërët koni bashkë. Po nuk ma. Kështu për të tërbuar, tërbuar shmirti. Po të të gjojmë qikë zërë. Pa jemi qikë. Qështu? Kitate, liko putu, lajli këngë më të bukur. Por se ndali, që unë në këtë qytet. Uje buza, e po pusu, ta shuria, i me kumbu. Në së rrugës, në pola këtë. Në të me kitarë, në qa mund tjetë atë për ta fundu. I haru në të rrëzë të asketë. Si një letë e gjë. Tot. Ta e tot gjithë, e va punon ma shport. Jure! Filoj bledi. Jure! Jure! Na ure! Më fiku njësja, njësja dashurie. Jure, banorë të tje. Sef të njani me Helmi, që më të të gjë. Shko, shko ku i lënë gjërë. Po s'kam baruar, moj. I haru... Ba për shtime se këmë e lashtë. Si një letër e vje... Ta e më kokë. Se të gjërë? Pa adres kam betu... E urej... Ky se o zhjë të përbëjtë të Po i di që ti je i vetmi që ke një këngë normale, se këta janë gjithë melodramatik. Unë kam këngë absurde fare. Ti të bashkë përqeshur. Ti di tris dhe ti të di mondë, unë dhe bëj kështë ironike fare. Ti di poshtë, di dëjë, ka rale problem. Kjo, po ta me letëzosh, shkon shumë e situatën këtu. Gjdo gjë, kurse këta kanë këshu. Përmimi që shqiptar nuk, jo gjithë bidhë në frëngjishtë. E qa? Ky alo, alo, dans, pas e i bledi me këtë. Më falë, po kjo dhëmër, kënga ime është kënga me bukë në botë. Kërë që duash. Aha, po. Ti mos e shkel bukë me këmë, atë ndu të bëje. Mos e shkel bukën me këmë. Jo, mos i bje bukës në këmë. Aji ishte perë. E dija, të rëgova. Ma e që të rëgova. Shikë kur urej, shiu kur bje. Jo, kjo është e bukur po, në momentë... Jo, tani, kjo është kur do shkosh martohë, shu. Ku di unë që këndonë për gruan të ndekë? Dhe të në gjënë në qiu, që më ndonë nga ty. Unë edhe kështë, virusin. Unë edhe kështë. Virus.